Periudha e vështirë që kaloi Durrësi pas tërmetit të fundëntor 12 dhe situata e krijuar nga masat shtrënguese anti-Covid kanë qenë në fokus të punës së Partisë Republikane. Kreu i Republikanëve Durrësak Qazim Zalla në një intervistë për Adrianet thotë se problematikat në këtë qytet janë të shumta. Sipas tij, tërmeti nxori në pa abuzimet që janë bërë me dhënien e lejeve të ndërtimit, ndërsa koronavirusi provoi se shëndetësia nuk është falas. Nga ana tjetër, infrastruktura rrugore është ndryruar në një problem për kudo që jeton në Durrës. Problematikat e Durrësit janë duhet në fol ditën në tërmetin dorën në pas shumë mangësinë në drejtim të lejeve të ndërtimit dhe abuzimet që janë bërë me këto leje në lëndin e tyre, në klientelizmin e tyre për firmat që dihet që janë bërë problematikën në ndërtimet e tyre në qytetin e Durrësit. Problemet e Covidit në dorën në pas dhe gjërat akoma më të tjera në dorën problemet e shëndetësisë dhe ne kemi përpuar në kurrisë të gjithë në një familje. Çdo familje kemi përbuar që kemi pasur njerëz me Covid dhe lekët e kemi nxjerrë të gjithë nga xhepi jon dhe asnjë ilaç nuk ka qenë falas. Nuk mund të flasim për shëndetësi, por jo shëndetësi falas, por as ilaçe nuk mund të flasim falas. Kështu që problematikat janë të qarta, Durrësi është në një gjynë në një 4 orë. Por vetë për shumë gjëra në radhë parë është rrugët janë bërë një skandal i vërtet. Ne provojmë që në ditë që në mëngjes duke të shohë fëmijët në përkopse për në përshkolla, nuk jenë do t'i dhënë parkimi, do një orë me shkuar nga këtu ku jemi tek bashkia, dhe problemet të tjela që të janë përditshme tona dhe ne kemi përbërë të gjithë kurrizë. Të flasësh për Durrësin, dhe ne kemi arritë një pikë që po na vjen turp me qytë Durrësak. Sepse jemi familje me traditën Durrës, familje të vjetër, kështu që dëmë me uqyë Durrësak, ka një moment që do më matur disa herë që ta pranem. Procesi i rindërtimit për kryetarin e Partisë Republikane Durrës është selektiv. Ky proces unë e qyë selektiv, sepse ne dim shumë mirë që ka pasur palate që kanë qenë dësë njës dhe kanë bërë dësë 3 apo dësë 4, ose kanë qenë dësë 4, s'ka pasur mbështetje politike apo njerëz që mund të shohë dhe janë kanë dalë dësë 1 apo dësë 2. Për rindërtimin në kështu, këto nuk janë fonde që janë dhënë nga qeveria, janë ndihma që janë dhënë nga shkrytë të gjithët, mos të marrim si merit të qeverisë, por një proces që edhe Europa dhe kushdo në ka dhënë ndihmën e tyre. Kushtet e tyre të kredive apo të leve që janë dhënë, është pjesë e qeverisë, janë ndjekin ato që nuk mund të prononcojmë për këtë gjë. Por që mos të marrim si merit vetëm të qeverisë, sepse u bën ndarje dhe po ndërtohen për shumë gjëra, ne dim shumë mirë që nga ato që bën fasadët të vetëm mbyllen vrimat edhe pa asnjë lloj kushti, megjithatë puna është bërë, nuk mund ta mohojmë totalisht, por abuzime dhe gjëra ka. Një nga shqetësimet kryesore me të cilat po përballen aktualisht qytetarët Durrësak dhe më gjërë është ekonomia, shpjegon zoti Zalla, duke vlerësuar si të pamjaftueshme mbështetje nga qeveria për subjekte tregtare, ndërsa si zgjidhje është politikat e ndjekura në vijimsi nga qeveria. Shqetësimi kryesor i qytetarëve Durrësak, i bizneseve Durrësak është momenti i vështirë ekonomik. Do të ketë parasysh në shumë në ndërtim të qeverisë për të dhënë ndihmë të bizneset për ta mbajtur në ashtu. Pasi dihet që duke u mbyllur shumë biznese, do dalin shumë të papunë, shumë familje do ngelen pa të ardhurë dhe gjendja do të jetë më katastrofë sa për momentin. Kështu që unë shikoj më të vështirë gjendjen më mbrapa se sa tani. Don të gjithë bizneset që janë, të gjithë kanë ato problematike të tyre, dhe nuk shikoj që qeveria të jetë pranë në financimin dhe të u bën kur ndodhi pandemia dhe një rrokë apo dy që zbesoj se është kjo zgjidhja e problemës. Për mua është politika që duhet ndjekë qeveria ndaj biznesit, se sa ndihma në vlerë monetare për të... Ajo vlerë është për momentin kur sërim me këmbja dhe të dëmë politika të tila që të ngrejtë kjo ekonomi. Durrësi është një qytet i veçantë si pasojë historisë së tij, por për përfaqësuesin e Republikanëve Durrësak, antikiteti po varroset çdo ditë, ndërsa për turizmin do duhet të bëhej më shumë. Antikitetin u them ta lëmë në një ta edhe marrë për krahë, sepse po të flasim për antikitetin e Durrësit, duhet ta kuptojmë që antikiteti i Durrësit po varroset. Ne dim shumë mirë se jemi Durrësak, por vetëm për antikitet nuk mund të flitet në Durrës, sepse don këto banesa që janë nga 15 katë apo nga 13 katë, Durrësi nuk duhet t'i pranonte.
që dalim ke abuzimet e me lehet në të timit, dalim ke problematikat që të gjithë kemi kaluar në kurrizë, sepse të gjitha shtëpijat janë blerë me kontributin e familjeve, me dersën e tyre. Dhe kur së vjetë së përfundim, ti më thua mu që donë shikoj se po pate dy shtëpijat, unë kam dërtu një ekonomi që mund të kemë dhe dy shtëpi, mund të kemë dhe një, është dersa ime, që ose ti mendon që unë kam abuzuar ato lekë, më kontrolo, bërë që do duesh, është e drejtë e jote, që vetë, pa më nuk mund të thua që ke dy shtëpijat dhe ke... Unë kam pasur mundësin, kam gjetur rrugët, kam ndërtuar një ekonomi që unë... Kështu që do në drejtim të antiketetit duhet si për mu është imbaruar në këtë kuptim. Duhet bërë shumë punë që të shëva jo afidate duhet dali më në pa. Sepse ne tim shumë mirë që një histori nuk ndërtohet me pak vite, për ndërtohet me breza dhe me gjithë. E din shumë mirë se në qytetet europiane mund të themi që shkohet në një kafe që ka pirë kafe në Jacques Chirac, ose X apo Y një figurë politike, shumë. Kurse ne këto e varrosim këtë historinë dhe themi të rejnë më të bukërën, për nuk është, e reja nuk është gjithmonë më e bukërë. Dalje në pari historisë, të Durrësit, që është një qytet 5000 vjeçar, dhe qytet që ka nevojë që të dalë në pari blerat që tjetër gradacera dhe palatët e larta ka parë ku do, më të bukur dhe më të shumë. Për historinë shqiptare nuk mund të mshenë asë një palatët, asë një shumë. Ne dimë shumë që për para postës ka qenë një qytet i tërë dhe u varrosë me në natës për në mbuluar pisëdhigjet e tyre ose për t'i dhënë Durrësit atë vlerë që nuk i takon. Për turizmin është bërë pak, sepse në mbështetje, do në dalin prapë këndër mbështetje për biznesin, ka qenë shumë e pakët në krahasim ata që me ato numër punëtorë të punojësit që do turizmi ka. Dhe e dim shumë mirë, sepse hotelet tonë afrojnë pak në kuptimin e hapësirave që i shërben këtyre hoteleve, daqë për fëmijët, daqë për kushtet minimale, për të dim që çadrat janë në gjithur, sepse të tila janë bërë për mua, për turizmin të bërë shumë pak në krasim, me atë që duhë se me jetan. Projektet e rilindjes urbane në këndvështrimin e republikanëve nuk kanë rezultuar të sukseshme. Projektet e rilindjes urbane kanë zjerë në pa antikitetin apo kanë barosë? Kanë barosë antikitetin. Themi për rrugët dursak, për rrugët që Italia në kuptimin e mirë dhe të kej fjallë kanë ndërtuar në 1930 dhe kanë qenë 3 herë më të gjerë të sasat. Me një numër makinesh ose fluksish që ka qenë shumë herë më i pakët, ne jemi sot në një qytet që është donë vend trotuaret, nga trotuaret që ishë nërmallet të bënë me trotuaret me cagu që më nuk e di, donë që më ledhe vetëm pizdik, dhe asë gjithë pozitive nuk kanë. Ku janë të flukse njerëzë që ti po që populohesh për dit, të rinë për ikën për dit, dhe ti shtro, donë zdiron trotuaret në ngushto rrugët, ku shështë? Unë nuk e di ku e gjenë guximin, dhe këtë lojë arkitekti që mund t'i japit këtë lojë zgjidhe këti qyteti që do dalin në pa. Përsa i përket faktit se bashkia Durrësit aktualisht nuk drejtohet nga një kryetar i zgjedhur, Zoti Zalla nënvizon se edhe kur drejtuesit kanë qënë të votuar nga qytetarët, gjendja e qytetit ka qënë e njëjtë. Kjo duhet të gjykohet në vazhdimësi, sepse kemi pasë kryetar të zgjedhur, dhe prapë gjendja e qytetarëve Durrësit është këtu ku e shikojmë. Që që edhe ajo e pas zgjedhura nuk diskutohet që mund do bëjt diçka më tepër se sa ato që janë zgjedhur. Durrësit duhet në gjë në momentin e parë duhet kishë rënë në zgjedhje të tjera. Për të përcaktuar me vot atë që do i përfaqësoj qytetarët, do saktë mendojnë që duhet i përfaqësojnë kryetarët si kryetarë bashkie. Që duke pasur këtë problematikë, po e gjykoj që ajo është tepër e vakët, sepse nuk ka mbështetje, nuk është zgjedhur. Fundi fare është një emër që sot hiqet, nesër ndrohet përsëri nga e dim nga kush struktura që komandon Durrësin, dhe nuk shikoj në një dritë dëshire në këtë kuptim. Partia Republikane e shet të drejtën e pronës si themelore, por sa është bërë në këtë drejtim gjatë këtyre viteve? Pronat ne kemi si moto familje prona dhe ashtu, por ndër drejtim të pronës e dim shumë mirë se çka ka ndodhur me ligjin e pronave, që ky e ka kthyer në një
rrugtim të gjatë dhe ndryshimet e fundit të qeverisë, e dim shumë mirë që ai mund të marrë pronën tënde, pronë me çirkat me gjitha, të ta marrë ty dhe të japë një termin, e quajmë një term të tashmë të zhvilluar oligark, që do të ndërtojë diçka me çmimet që donë. Kjo është kulmi i gjithë gjërave. Po të ishte zgjedhur problematika e pronës, do të thoshim që prona do të shkojë ke i Zotit, që të merrte atë vlerë që duhet i takon turistit për të zhvilluar një turizëm koherent, një turizëm me numër goxha, ashtu që t'i japi ekonomisë dorësake një shtys. Zgjedhjet e përgjithshme që pritet të zhvillohen në 25 prill, Zoti Zalla pas një dyshim deklaron se do t'i fitojë opozita. Për mua do të marrësh një përgjigje tepër të saktë, nuk diskutohet opozita. Unë e gjykoj në shifra tepër domethënëse, sepse janë shumë gjëra që don këtë ekonomia dhe popull, këtë popullsia ka bërë që të besojnë në opozitë, për vetë faktin sepse shumë gjëra që qeveria ka bërë gjatë gjithë këtyre kohëve kanë qenë indicet e opozitës dhe pasaj qeveria do ka vjedhur dhe i kanë dhjerë si të reja të vetë, si zhvillimet të vetë. Apeli i drejtuesit të republikanëve në Durrës, Qazim Zalla, i drejtohet pronarëve të vjetër, por veçanërisht të rinjve, duke i dhënë edhe një këshill të mos largohen nga vendi, sepse kudo që të shkojnë, do t'i mungojë Shqipëria. Unë apelin e kam dhe për këtë përpunojmë për ditë. Qëllimi është të afrojmë rinin, të afrojmë ata që diskutojmë për punën e politikës së partisë të pronarë të vjetër, dhe në këtë drejtim përpunojmë fort me takimet të derë më derë, kërësim fjales, dhe duke njuar problematikat e njerëzve dhe halët e njerëzve në gjithë në gjithë familje. Shtysa motivi është sepse do në gjithmonë në vënd të uaj dhe jeshë për seri uaj. Si doj që të ashur, ne kemi një vënd të bukur, një vënd që po t'i apim atë që meriton, të tishe shumë e bukur dhe sa kush do vënd tjetër në Europë. Unë kështu e gjykoj si dursak, apsirat janë për të pasur një zhvillim të dursit të gjithë Shqipërisë. Klima të gjitha janë në favor të rinjve që të rinjë këtu. Shkollimin dhe ato mund të bërin, sepse problematikët e arsimit tonë janë dijen, por mendojmë që duhet që qëndrojnë Shqipërinë.